Jo vlajn. E, më thuaj. Kur të vi luli të blej të lumba këtu, ti mbështilja me këtë fletush këntime. Pa merak. Mos haro, ha? Të dy pa rip. Ska problem. Më falë, shefja, harova ripin. Unë ta falë gjobën. S'jam shirama. Kemi për dalë forë se parë. Do fitojmë. Epshë. Shëndet, fjale vërtet. Tani bëu gati të të shtish prap. Godi kom. Se do të them një gjë akoma më të vërtet. Jep. E mba mend ti atë papagallin që ka pasur Rama. Ka ngordhur. Hë, nuk më vjen.